Rikthehet aksioni për pastrimin e Tiranës nga mbeturinat. Në 26 mars, bashkia ka planifikuar ndryrjen më të madhe në teren për largimin e plerave nga rrugët, zonat e banuara dhe parqet. Ndryshe nga më parë, aksioni kësaj jave do të përqendrohet në 13 zonat periferike të kryeqytetit, aty ku dhe ndotja është më e madhe. Përvajsues të bashkisë bëjnë apel banorëve të bashkohen nismës për pastrimin e ambienteve, shpesh të ndotura nga pakujdesia e tyre. Fokus do të jenë qendrat ose institucionet administrative si Veçari, Farka, Bërzhita, Ndroqi, Petrela, por edhe disa zona të tjera. Unë nëpërmjet kësaj interviste do të kërkoja që qytetarët e Tiranës, të rinjt e qytetit tonë, të bashkojnë këtë aksion, aksionin të pastrojmë Tiranën, në mënyrë që ne të jetojmë në një qytet sa më të pastër, në mënyrë që ne të jetojmë sa më shëndetshëm. Krahas punojësve të pastrimit, aksionit pritet të bashkojnë qindra vullnetar, nxënës dhe student. Paralelisht me këtë proces, bashkia vijon punën për shtimin e sipërfaqeve të gjelbërta. Në parkun e liçenit artificial janë mbjell 10 rafidan të rinj, të cilët kanë zvendcuar pemët e dëmtuara. Vijojnë në të gjithë hapsirën e parkut për ta furnizuar plotësisht dhe ta kthyer parkun në një hapësirë të gjallë në secilin prej pjesëve të tij, bashkë me investimet e tjera në park, shtimin e rrugëve të aksesit, shtimin e një korsie për biçikletat, shtimin e një korsie të mirëfillt për vrapimin, sepse ne besojmë që parku është një hapësirë shumë e rëndësishme për qytetin. Brenda muajit mars, bashkia ka planifikuar mbjelljen e rreth 5000 pemëve, kryesisht për gjatë rrugëve dhe në dy parqe të kryeqytetit, në kodrat e liçenit artificial dhe në Fark.